identifikohen autorët e vrasjes në Tiranë, shkak një konflikti hershëm. Janë identifikuar autorët e krimit të ndodhur para pak minutash në kodrat e liçenit në Tiranë. Autorët e dyshuar të vrasjes janë IM dhe IH nga Fieri, të cilët policia i ka shpallur në kërkim. Personi cili u vra është identifikuar si Haxhi Baxhinozi, 62 vjeç, nga Mallakastra. Ky fundit ishte duke vrapuar në shoqërinë e djalit të tij. Dyshohet se personat e maskuar kanë qelluar nga një makinë në sy të djalit të tij. Gjithashtu, dyshohet se shkak mund të jetë bërë një konflikt i hershëm mes tyre. Informacion para prak. Rreth orës 18:15 minuta, tek liçeni artificial është vrarë me armë zjarri shtetasi HB, 62 vjeç. Policia ka identifikuar autorin dhe po punon për kapjen e tij.